cilësitë, tiparet, me të cilat cilësohet njeriu, që i ka të natyrshme, me ato tipare, Allahu i ka krijuar njerëzit. Dhe ruajtja e këtyre tipareve është e pëlqyeshme tek Allahu, që të jenë njerëzit në formën dhe pamjen më të mirë. Profeti a.s. ka thënë, pesë janë për tipareve të natyrshmërisë: bërja sunet, heqja e qimeve në vendet e turpshme, prerja e thonjve, shkulja e qimeve të setullave dhe prerja e mustaqeve. Muttafaqun alej. Tiparet e natyrshmërisë janë istihdad, heqja e qimeve në vendet e turpshme, që do thot ruajtja e qimeve në vendet e turpshme, u quajt ashtu istihdad, sepse përdoresh për pastrimin metali i hekurit, hadide, e cila ishte për ruajtjen, ose ndryshe brisku. Mundet t'i heqësh qimet pa i ruajtur me brisk, siç njihet sot heqja e qimeve me solucione të prodhuara posaçërisht. Sunet lëku është detyrë për burrat dhe është e pëlqyeshme të bëhet në ditën e 7 për foshnjën, sepse shërohet më shpejt dhe që të rritet fëmia në gjendjen më të mirë. Prerja e mustaqeve ose prerja e tyre deri në fund, zero, sepse në të ka zbukurim dhe pastrim dhe si kundërshtim të zakonit të jo besimtarve që i zjasin mustaqet. Prerja e thonjëve bëhet zbukurim dhe për të hequr pislëqet e ngrumbulluara poshtë tyre. Shkulja e qimeve të setullës, duke hequr qimet që dalin në të dhe është e pëlqyeshme të shkulen, ose e ruan, ose në formë tjetër. Sepse në heqjen e tyre ka pastërti dhe largim të erave të pështira. Dhe i shtohet këtyre pesë tipareve edhe zjatja e mjekërës, mizvaku, larja e hundës dhe e gojës, duke e futur ujin në hund, e thithu ujin me hund dhe larja gojës, larja e apsirave që janë në nyet e duarve si për dorës, sepse mblidhet midis tyre pislëqe dhe mbetje gjatë pastrimit të vendit të jashtëqitjes. Transmeton nëna besimtarve, Aisha, Allahu qoftë i kënaqur me të, se i dërguari i Allahut, lavdërimet dhe paqja Allahut qoftë mbi të, ka thënë: dhjetë tipare janë prej natyrshmërisë, prerja e mustaqeve, zjatja e mjekrës, mizvaku, futja e ujit në hund, duke e thithur, pastaj e nxjerr, prerja e thonjëve dhe larja e hapësirave midis nyjeve si për dorës, shkulja e qimeve të setullave, ruajtja e qimeve të vendeve të turpshme dhe pastrimi i vendit të jashtëqitjes me ujë dhe larja e gojës, e transmeton Muslimi.